Presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić po i mundson Rusisë që të rekrutojë mercenar nga Serbia me qëllim që të vrasë Ukrainasit. Kështu u shpreh avokati nga Beogradi Çedomir Stojković në Twitter, duke shtuar se deri më tani qindra serb nga Serbia dhe Republika Serbe janë bërë pjesë e njësive ushtarake ruse. Stojković pohon se Agjencia Serbe për Siguri dhe Informacion BIA po e inkurajon rekrutimin krah forcave të Kremlinit. BIA për detyre ka të parandaloj rekrutimin për ushtrinë ruse si përmes veprimeve kundër zbuluese ashtu edhe veprimeve kriminale operative, por nuk e pengon, në të kundërt, ajo me sjelljen e saj po e inkurajon këtë. Kreu i BIA-s është Aleksandr Vulin, bashkëpunëtori më i ngushtë i Aleksandr Vučićit dhe ekzekutuesi besnik i tij, theksoi ai. Sipas avokatit, Vučić së bashku me Milorad Dodigun po i inkurajojnë serbët e Republikës Serbe që të rekrutohen për krah ushtrisë ruse. Aleksandr Vučić fton Milorad Dodikun në të gjitha ngjarjet, siç është përurimi i stadiumit në Leskovc, dhe ai inkurajon serbët nga Republika Serbe që të rekrutohen në ushtrinë ruse për të vrarë ukrainasit në tokën e tyre, shtoi ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.